Kohë më parë, pata e filluar njërin prej emisioneve edhe Unë jam Kosovë me fjalët e shkrimtarit të madh Tolstoj, i cili në romanin e tij Ana Karenina thotë se familjet e lumtura gjasojnë njëra tjetrës si veza vezë, ndërsa ato të palumtura secila është e palumtur në mënyrën e vet. Këta rreshta më kujtuan kur vizitova familjen e Lutfi Thaçit nga Broja e Skënderajt. Kjo familje, edhe përkundër ngritjeve që ka pasur, për një herë psoi rënje. Me të hyrë në shtëpinë e tyre, na bëri përshtypje obori, ku në saje të disa elementeve vërehej se këtu ka prekur dora e një mjeshtri të madh. E këtë e vërtetuam edhe kur fokusuam këtë shtëpi të madhe. Edhe pse ka përfunduar vetëm ndërtimi i vrazhd, këtë objekt po e shoqërojnë edhe elemente dekorative. Ju themi se këto punime që po i sheni, që 3 vite e gjysmë nuk kanë psuar asë një ndryshim. E kjo ndodhi me që i zoti i kësaj shtëpije, a i për cilin thuhet se ishte një punëtor i pashoq, psoi një aksident të rënë trafiku dhe sot ka përfunduar në këtë gjendje. Aksidenti rënoi gjithçka në familjen e Lutfi Thaçit, i cili tani është 49 vjet. Lutfi është baba i dy fëmijëve, jeton në shtëpinë e vllaut, bashkë me bashkëshortën Vjollcën dhe nënën Qerimen, 75 vjeçe, të cilën shtëpi edhe një muaj duhet ta lirojnë. Në familjen tonë gjithçka ndryshoi nga ajo ditë kur Lutfiu psoi aksident, qenë këto fjalët e zonjës Vjollca, bashkëshortja e Lutfiut. O në gjendje këmë, as livrit, as kur gjo, pëshinë që shranit e që me të sejvë është, që as hapër gëje kur gjo, që shtë krejtë shqimit dhe të me ablu edhe me aje. Zonja Vjollca me nëzim po nëzjerë fjalet nga goja, duke thënë se bashkëshorti i saj ka shumë pak gjasa të shërohat, dhe tash po mendonë se si do t'i bëhet halli për çështje të strehimit, ku shtëpia u ngeli për gjysmë dhe s'kan ka t'ja mbajnë. I veç kisha pos mundësi, kush mundet me nani mu që t'shpi se na ka me t'për gjysmë. Na se për së kena mundësi, mundësi nuk kena. Mundësi me mendë zëse pikëshirë më ato. Trishtua se kjo që i ndodhi familjes së Lutfi Thaçit nga Broja e Skënderajt, përshkruhet edhe nga nëna e tij Qerimja, e cila duke mos patur forcë t'i përballoj rënkimeve të të birit, shumicën e kohës e kalon në obor, e cila po jeton me kujtimet e të birit, që gjithçka që po shihet këtu është punuar nga duart e tij të arta. Herën e fundit djalem qëtu të punu në kon, ju ka prishi fleks, u shku mi bje. Ka u këthytën i ka bon ndeshnje, ndeshnje tronë, për që të shpi e ka bo trupin e vetë që ashtu. Dëgjuat rëfimin shumë emocionuës si nga ana e bashkëshortës së Lutfiut Vjollcës, po ashtu edhe nga nëna e tij Qerimja, të cilat na folën për punën dhe për kushtimin e tij të madh, dhe një herazi për tragjedinë e rënd që Lutfi Thaçi psoi me tu aksidentuar. Unë isha në dilemë se çfarë fjalë të gjej për ta përfunduar këtë tregim, dhe duke e vrarë mendjen, nuk gjeta diçka më të fuqishme se sa fjalët shumë përmbledhëse të nënës Qerime. Më mundre që kje shpi si kur na më muqu djali. Ndyket si kur me mura ato që ta nipa e që kja re. E një vetën si kur na më muqu djali.